who does? Have you heard anybody who does? Poppy Babuk, the Archie Fish Bubogadora, the Archie Fish Bubogadora, the Judge Minek Drit, the Drita, the Judge Minek Chan, the Squirrel Chan, he answered a book, a Drita, a telephone, a study popular cinema. Më bëra më përshëndetje në mishë të ashtu pra doktor si që peti që pa në parë që pa e gjithë popullit, në mëshën që rozë të ndinë qikë më afer, ishte një protest të jetë pajësore, të më thënë. Të jetë pajësore. Edhe nuk ka nevoj për komendë, sepse të flasësh për pajësishtë të kësaj kështë protestë, më thënë, është të njështë ka ashtu mbi tjekë. Nëse në pajë ishim në faqë, nëse në vojë, dhjetë. Në pajë ishim për faqë. Në pajë ishim për faqë. Pra, doktor, ti e pe bitë më të varfër, më të këpunët në polën protestonin, në ropët tha, në keni ma gjithë shka, në keni rritru këtë në rritë. A të në dhemë shpirë të fukarejnve. E pe, apo jo, doktor. E pashë, pashë, pashore ishte. Pashore, Qatë të herë se ka kjo krye ministrë, sa herë që bëjë protesta pajësore para krye ministrisë, kjo nuk është aty. Nuk jetë në fare, nuk jetë në jetë në jetë. Nuk jetë në jetë në jetë në jetë. Edhe që është përpje, kur gjithmonë të vijë. Gjithmonë. Nuk jetë a jetë. Fare, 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 e të mërështë. E të mërështë, babë. Tërështë, tërështë. Ure, edhe së të jetë, nëre. Ure, njeri më për të zrasin vajzat. Të zrasin, në? Qa të themi pacifiste? Jo, të themi të vëzë. Nano go! Ha? Nano go. Profesa pajësore, në rrë. Pajësore, në rrasin. Nano go! Doktor qatë të sajmi, më temër ti i pe, vajzët i patë i gjithë vajzë, më dhënë, pa jo dora tje në arë, dhe më dhënë, në kanë gjerë në mëndët e gjithëve. Ajo dore varëfër. E varëfër. Ajo dore të profesionë një shtrejtë, më dhënë, ti pike dhe varëfër. Të kutur. Ah, që për nese, doktor. Pe disim nuk e ti kjo historia jo në doktor? Si. Në basë në lidhës, më dhënë, gjithë bon, e një të askenë, më dhënë, kështëria jo në shpë Ma po kjo është historia jo në dhe në demokrisis. Skeqe i ben, tak jemi në lejt faj. Skeqe i ben, mundo dhe kundrëta. Do me dhëm? Do me dhëm që tjetë Berisha, Brenda dhe Nano jashtë. Jo, jo, një shaka, një shaka. Se po tjetë më dhëm Berisha në krye ministri, Brenda, dhe jetë dhe Nano Brenda. U Brenda? Që Brenda, shumë që ka të jetë në një... Brenda dhe Eva, ma, këtë ta garantoj, po tjetë nanë këj Berisha në kërëmisëri Brenda. Ka pra të Brenda kujdese, përse Brenda pasaj... Jo, jo, përse, përnese. Doktor, të më thëtë, mua një gjemë për një përshqypje, që këtë protest pajësore e të tonin liderët të Partisë Demokratike. Vet Pjetër Abnuri... Da si popes! Ke filmi Skanderbeu, që ki që ma një moment një që që bishin në kështjel, jo, jo! Filmi Skanderbeu, më në e thë Pra doktore Pepe, zotin Pjetër, në protesta para dhe skrytë ministrisë,
i drejton dhe u dhikte vetët për... Nese, doktor, absolutisht nuk kam asgjë, sikur që edhe ti nuk jesh me gjithë se në ata dhe në këta, domethënë. Absolutisht. Çdo kush mund të bëj protesta, nano ik, nano ajde, nano ktheu, nano ri, nano futurona. Nano. Absolutisht. Është drejta e tyre. Vetëm se doktor, momentin që shkojnë para kryeministrisë dhe duan të hynë brenda, ha? Këtu nuk e marrë veshë, domethënë. As nuk e marrë veshë. Këtu nuk e marrë veshë lëvizje nano ik. Si e mendoj, doktor? Mos ndoshta e mendoj kështu që duhet të hynë brenda në kryeministri, të marrin kotukun e na, jo, të marrin kotukun e nanës e ta hedhin nga penxheria. E të marrin edhe kotukun e PD-s, domethënë. Ja. Nano ik, iku nana. Mund hynë brenda të marrin shtëpin, kompletojnë shtëpinë. Jo, ja, ja. Mund të marrin edhe brapa. Ose kemi një vizitë. Mund të jetë një anë tjetër, por nëse thënë për momentin, qëllimin e lëvizjes nano ik, si mund mendohet që hynë brenda kryeministrisë? Se dhe e para kërënistikës është normalë, proteston, më në gjithë kush ka drejtë protestojë. Mase janë kuriozër shumë që ka brenda. Po brenda dhe më thënë, më që marë dhe, ha? Më janë kuriozë, ta din që ka brenda. Që ka brenda? Po. Kondicioner, kompjuter, po. Nga të rasë, po. Po nese, doktor ke fjallën. Unë fjallën? Të sigurin e kjallën për të. Që ka mberën? Që ka mberën një të them fjallën? Po e një publicitet. Mirë, në themë reklamë, po. Reklama. Ato gjithrin juve. E kuptove ti domethënë që kanë ndryshuar diçka sot apo jo? Nuk kem. Ka ndryshuar vendin. Si punë marangozët ata do ndroj stil. Do të ku e gjen, nuk e bën lapsin e veshit. Kritika. Por doktor se Berisha tha domethënë që padyshim këto elemente gjithë me gur janë çerbime të qera të shishi domethënë. Mbas, por e parë që donë të thënë kryeministri ishte Arbnori. Tjetër Arbnori, po. Thuat, ah, apo. A ishë me Mosadin e Izraelit, nuk ka punë me shishi. Me se e lekë, më dhe, duhet parë mirë se mos është infiltruar. Nuk e di. Doktor, do gjohë sa e të shishi, sa e miri me vëmëndje, të gjithë ku do që ndodhe të gjohë me vëmëndje. Do vazhdojmë temën e bodyguardëve ta. Bodyguardëve të fiksit, kuptohet, të rrem. Të rrem. Hymë në çfarë lloj ministrie, hymë në të drejtësisë, në të arsimit, në të portë të durës të dymë, ku nuk kemi hyrë. Nese, doktor, fail. Do t'i japë përsëri ca pamje të fjalë bie tani në Ministrinë e Transportit. Edhe atje? Jo për të treguar që kemi hyrë, domethënë, duke përvetësuar emra. Jo, jo. Ose kemi hyrë me dhunë ose me forcë. Jo, jo. Sepse dyert na janë hapur vetë. Nuk përvetësuam asnjë lloj emri, por për të treguar edhe një herë që gjendjen, gatishmërinë e këtyre institucioneve të rëndësishme veçanë, domethënë, që një njeri mund të bëjë rrëmpall, mund të kënaqë. Atje është. Vetëm me emrin bodyguard. Ah, të gjejnë edhe mund të bëjnë namin. Pra mund të ndjekësh një tragjikomedi të paparë në Shqipëri, doktor. Po kur ke realizuar? Doktor, në një rast që ishim ne shumë gjatë, ishte një burrë që nuk dëgjonte me aparat veshje. Edhe gjithë ata. Hajde, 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 kalo, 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 kalo ti shumë. Pa ndaj shumë aparat mes. Ju se bodyguard. Hajde, e? Kalo, kalo, kalo. E, ora, e? Hajde, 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 thosë. I të madhi, ta? I të madhi. Me, me, e? E, fa njeri, wench në barku. E, pa, atere ka ndodhë. Edhe mua këshumë ka ndodhë njerë. Ka ndodhë që janë blokuar nga i tur me madhe. Doja t'i ka dikup, dhe më po, trafik shumë i madhe. Dhe kisha një radio nga këto që e mbaju në gjithë madhe. Po, e mbaju në punë. Që të trasë në punë, ajte, ku je kokë lese. E, mua ma prisë një ditë shtu në kisha për qefë. Thonë, ajte se ke prova se s'ben. Nuk da një radio, mirë dhe shprit po vi. Të tërë ma për rrugën. Jore! Në policie ma për ground të tërë. Në shëgjërua, në? Shef, një shkaj në regu, të raportuaj në njërë? Et, asë mos e... Të raportuaj? Të raportuaj një 2 metë verda. Ah, të keqës. Si rrugor, më duke. E ishtë atarishtë. Kofë në trojë në të ashtë pasigurazione, për nese. Më mirë, lërë. Ndishin infiltrimin tonë në Ministrinë e Transportit. Dhe përmjet tubave. Yes. Bet ku sa shku, apë çikmani këtu. Jo, jo çikmani këtu. Bet jo roj vendin këtu, shpejt. Ju mos i bëj. Ku sa shku roj këtu, ku sa shku gjej. Nuk më makina për ballë, nuk më makina. Po gjatë ve, apë çka trafiku në vizni më shpejt. Ku do të shkojmë këtu më bëj. Ço ka shëbima? Po vendi. Duhet me këtë makina. Ape që kushoj këtu, ape një që vëndin këtu. Ajde më shpet, luje vëndin këtu, shpet!
Shpet më liroje. E kur ta shkakto më shpet? Shpet më avë. Po gjuje dhe atatja. Po ku pre shpet, shpet. Lapë më vëndë, shpet. Që ka tu brenda, kaj? Tragjikomedi, doktor, them tragjikomedi sepse është tragjike të mendoj që mund të ishte një ministri kështu për të fjala bi në shtëpinë tënde ti nuk hyn dot ka shkolla domoshta. Ju do të bi derën. Po atë bravo. Ne jemi hapin zemrën shumë. Ne do të hapim vetë derën domoshta, të shoqërojnë në të bëjnë. Po më hapin derën. Tani kanë vesë magjik, se mbryt tani. Wow! Ja. Djali, u bu. Djali. Erdhi babuini. Erdhi. Bambinit mos i dorë këtu. Bazë bambini nesër. Pra doktor e pe vet. Tu mike kuptohet më thonë që këto mund të bësh vonë pa, më thonë. Edhe. Të tekë ta hapësh një kasafort në birën e Ministrisë së Drejtësisë, hap. Tani edhe varet ajo. Ose ta hapim me vete, hapim në shpirtin e së shpirtit. Hapim me shpirtin e nervave. Ne shkemi nerva. Ja, më do konserva. Kuptoj tani të vazhdim me Ministrinë e Mjedisit. Edhe këtu kanë hyrë? Po, po të hyrë. Çiko. Kuptoj janë me kamat sheta. Ndoshta. Pamja, pamja nuk është sakt, po zërin do gjoni me vëmendje, sepse zëri ju flet vet. Është zëri ministrisë së pallafe. Pa, do na bëmë lavë. Zë, pa viu viu do me thënë, zë i qartë, i këtjelit, i pastë. Po që është kjo zëri? Zëri i komunikimit, zëri të vërtetës. Me shefa, me brigatit të terenë, se vjen shefi i madhe, më të thashtë, do me thënë. Kotë, më thënë, s'kemi një zë, jo thënë, sekretate, ne që, ne, një gjojë. Vista kanë dhënë makina fabrikë këtu, këtu fabrikë. Po shef, dëgjoj. Jo, shëndër, po shëndër. Jo, jo, është mirë, jam duke vizuar makina këtu para. Ço të bëjë shefi mort. Do vizni me ditën e makinës këtu. Po shëndër, hapë vetëm rrugën këtu. Po vizni shefi mort. Po. Ku ka dyt? Ja një minut, shef, po zgjua drejtorin këtu ekonomik, një minut, shef. Ku është drejtori ekonomik? Po shumë përkë i gjua e këtë ekonomik. Si më rëdonë, okej. Dhe bërë në mërë. Po të gjonë, fitë. Në regullë, okej. Po, si më rëdonë. Zërdon, zërdon, kërdo të janë bosh, nuk ka asin problem. Po të gjënë politi shëpimi të qëtë. Politi shëpimi të qëtë. Kërdo. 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 Ok, shëm, Mario. Për ku? Zërdon. Vetëm kaqë për ta kishin zjatën e qiket, për vetëm kaqë për ta kishin zjatën e qiket. Pra kjo ishtë njërja në Ministrinë e Mjedisit. Po. A kupton, doktor? Po. Ne do të vazhdojmë përsëri me kamera tjera, me bodyguard në përvende tjera. Po. Urojt zotit mos kemi hytë deri në krye ministri. Ha? Se atje... Nga dy kolaj. Se jo. Ati kemi thonë të vje shefi malë këtë një atyre, prapë hyllim. Se bodyguardi kujtoni ose drejtora të rojnë kujtoni se ka 3-4 shefa. Se në vinjojnë. Në fundë, në fundë. Në vinjojnë. He, po, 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 po. A, ma po ju me na zunë, he? He, po, në. Ministri. He, he, he. A, mëre bodyguardi. Po të zunë, doktor, në kërëministri, ta. Sperojnë me jetën, po. Doktor, jemi përbalë. Që dhe? Malë përbalë jemi. Edhe unë them që ta mbyllim. Me realitetin. Ta mbyllim. Me këtë tragjikomedi në përisë socialet tona. Ta mbyllim në fund. Doktor, këtë fjallin, këtë fjallë të madhe. Ora zera. E, të lumë publiciteti. Po mi reklama.
E di se duar të rëkrasa këto për sërit kam shumë ina. Bëhem palë me ty në duar të gjitje, bëhem palë në lëvizin të në duar të gjitje dhe, por... Ska më stop. Qarë thuan? Nuk të dyroj do të qarë. Qarë thuan, oj, që me i vetëmi person, dhe më thënë që pa i parë qyra dhe në fund flet, i e konkluzione. Ja pa më johën, mi mo, ke fillor të njështë konkluzione lartë po që se mirë që e lizuar, se mirë të më dhënë intelektuale. Nuk më pëtje fare, doktor. Duhet me njohësh thellë nga brënda. Dhe në rëzë duhet me njohësh, me lutem, ja. Me shumë. Se shkën të Leonora ti, të samë. Ka i kja shtetit. Doktor, ministri i kulturës. Pa. Nuk është si puna jote. Ja, ja. Nëzitohet. Do t'i shikoj gjërat dhe në fund. Po, do t'i analizoj, po, ashtu i ka, ashtu e ka. Nuk mund të flasit do t'a u jo, si puna jote. Nuk, ashtu t'asun. Ka përgjësimi shpatu, në ndiqe. Po, po. Ekspozita portreti i viteve 45-90 është e hapur në Tiranë në Galerinë Kombëtare të Arteve. Akoma jam në gjysmën e ekspozitës dhe mendoj që edhe gjysma tjetër do të më bindi që ekspozita tjetër do duhet vizitohen disa herë, mbas të disa herë në vetmi për të shijuar atë çfarë ajo ka të bukur. Po pse më thotë mua që duhet parë vetëm një herë gjithë ekspozita, me një herë? Ai thotë disa herë duhet parë. Po ka bot kuptimin e dilit të thosh të dua, thonë kam parë opera në skala. Po të flasë dot një ministër kulture, merresh apo jo? Vetëm duke parë një herë një ekspozitë. Ta pushoj me 200, 300, 400, 500 mi herë. Jo, po të flej me pikturën të vata. Konfuzionin e ti, merresh apo jo? Për kolorin, raportin e ngjyrave dhe të lajet të tjera të tjera, më thënë fash. Po ka që të të një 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 kishte parë vetëm gjysmën, dhe gjysma tjetër doktor fillon në Mëmërogjën. Fillon me analizë. E mfreu shpatën, edhe një ro për situatën. Kjo shpatla ministër më kompetent, unë nuk kam parë në historinë e kulturës shqiptare. Çfarë ministri? Më kompetent. Më mirë shumë. Ç'u të flasi dot au ju, përshëndetje dishë ti? Nuk flet me ai. Duke parë vetëm një pikturë të thoje, një ekspozitë e bukur me kolorite, me raporte, me të thotë. Jo. Jo, po ta kërkoj 200.000 lekë për parë ekspozitën. Jo. E një biletë, rajtë. Mos folë, mama, mos folë. Mos flas më. Kemi kaluar në temë tjetër tashmë. Çfarë temë kemi? Ora 0. Domethënë do ta mbyllim. Many dangers lie ahead, more but day by day. We are moving to the shooting of the first time. This day. Mish të dashur këto që ndysën i uftëm të në ndishin e shtypin e përdiqëm në analizën e thellë që i bënë këtë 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 juve, juve panorama, doktor, dhe gjithë se shtot panorama romani i ri, Rudina Gjunga dashurime një të manjor ju luta më thënë në ka gjë që nuk ndodhë është kjo që Rudina nuk bënë dashurime një të manjor mora dhe shabë jo një liber indriquar një liber fantastik më dhe të thejmë një fjallë për romanin një liber që është me të vërtet një gjë kryeve për që nga fotografia që kam brapa në mënyra e pozimit që kam marë që në mënyra e veshje se si është veshur shikoni kopertinën që gjyrë që ka ato shtyllë, ato do tele, ato kaplë të lidhur është një gjë me të vërtet një perl një kryeve kusio, nuk e kam lezuar, po më përqenë shumë e ka të shkruaj të i shkëllqef në libri, i shkëllqef. Po më leo do të me barda të është në gri. Unë e kam vështuar, më. Ka një dedikim krye vepër. A për që janë nga gusa se si vishet, për shemë. A leo po flasin për përmbajnje, një shumë interesant. Ka një përmbajnje brënda që duke ke i dërse sa bukur që flitet, sa bukur shkruet. Figura letrare, do do do. Figura letrare, më nërë me mbimit. E ke të duar romane, besoj, e? Jo, se kam të duar për flasur. Ka një felsim e ndimi, që ju në brenda dhe në dalë, që të dalin temlat, i thonë. Në thonë, të dalë të që në në shumë, ajo sa fletë që ka një shikoj, në një e gërma dhe kjem, o zotë familje kam perceptuar atë gjena shkipur. Me sigurit të da kishtë të duar, se s'ka mundësi. Po se kam lezuar, fjasë me këtë njërë për të pjesa e dy të shumë gjurë rëzë, për ata që duhen. Me frikën se bëhen tre dhe antë mos mbetë një. Po shiko qarë felsi e kamore. E kene duar të pjetë? Ate nuk e kam dëzuar. Po lere, mos fola, dhe lere. Po gjë një pjesat që klamin që ka... Që në fillu në bote më ka njërës që din të abenë, mëre? Shë në kërëve për vërtet, më streson kjo gjë. Pra ndaj nuk shre romanë unë, ja, dhe ja bojëm ti. Ja. Balkan, dhe gjo se shtot Balkan. Koment. Tre porosit e Gjefri. Mos u kollim kërë plakë për Gjefrin. Zotit Gjefri? Nuk kemë se më gatronë më me këtë, unë e di kushe. Ambasadori, ambasadës Amerikanë? Porosit e porosit. A të lutëm? Nga trojme këtë gjerë. Porosit e më thëmë. Porosit e më. Ti e di se që ka porosit të rajin apo jo? Nuk e di, po e ma me mendja, kam një ide. Policia duhet të zbatoj ligjën dhe ligjit duhet të jeti barabartë për ligjit. Policia duhet të zbatoj ligjit. Po që ka bërta tani policia? Se di, doktor. Kaj të shemë.
Mor këtë të skoni për më shkenë një bërë më dërë, ha? Që, do duhet të vazhënë në porosit e tjera, do të nga? Jo, nuk kanë edhe fare, për di unë ma me mendja. Edhe më pas, më thënë në vetë, zoti Bello dhe gjo se shtotë. Bello, jo Bello. Bello, Bello, po dhe gjo se shtotë. Antari qeveris, zoti Bello thotë, ritheksoj angazhimin e qeveris e ti në zbatim të këtyre të tyreve. Ishin porosit, apo u? Qo më... Se porosit... Si? Kërë është mija, ke visit në pasaport. Në dhe në grisës vare pasaport. Në dhe në të ti të këshiesh, që në të momentë me dhe. Jo, bënë mirë. Po ju. Ne këtë vizat gjata. Doktor, të gjithë dhe pamë të më dhënë protestën pajësore. Lëvizjen nano-ik. Pajësore të më dhënë, nuk duat të diskutuar fare. Vetëm se, tani në shtypin e përdiqem, do t'ja përsak. Se sa veta ishin në të protest, doktor. Sakt? Po, dita. Thotë, rreth 10.000 qytetarë. Doktor, 10.000 qytetarë. Marshalla për një miting. Se si kam në mërë, për nesë, do thotë, 10.000 qytetarë, marshalla për një miting, apo jo? Marshalla. Po, që kje? Jo, jo, marshalla. A, mirë, shumë bukër. Pra, 10.000 qytetarë, doktor. 55-a. Dhe gjo, me sigurin që, aty të më thënë duhet duhatë. 50.000 protestu. 50.000 protestuës, sotë. Paqja për balë lunës. Kështë, se paqja për balë lunës nuk më hymë sa i pjesë. Paqja ishim në. Në paqja, nese. 50.000 protestuës. Së shumë uritë në doktorë. Mos e ka me nukën e gazetës të tëre. Mos e krason me lunë, atë nuk e mërë. 50.000 tiraj e gazetës, mos ha, bërë, jo. Nuk e të një kopje, jo. Po qa? Titulli. 50.000 protestuës. Shumë, doktorë, nese. Një sekund. Zëri thot, një sekund. Po i kapën 200 vetë këta si pas dhe... Jo, jo, një sekund. Logaritja si përfaqës rezulton se dje. Si? Nga e gjithë Shqipëria për dënë nuk mlodhi më shumë se 6.000 vetë. 100 metra gjatësi, her 15 metra gjërësi, barët me 1500 metra katëror 6. Një pjesë 1500 metra katëror, her 4 vetë për metra katëror, bërë 6.000 vetë, më thënë. Kyqe... Të sakta, me regula, nuk ka. Kyqe ka shkrujtë për këtë është gazetar, apo është geometr? Nuk e di, dhe më. Se kam përshkru një kam piketë, me jë, dhe të bërë një logaritë. Ta dhe një përgjigje, ose më sakë një alternativ të sakë. Edhe fajnë në bërë në thotë, rrugës në sheshi të kryeministria turma shumë gjyshe njëzë dhe jo më shumë se 5.000 vetë. Po njëmi ka një kërë shpisëm, se protonit bërë në dhe pjesë në tjerë. Rrëth 6.000 vetë, thotë 5.000 vetë në fajnë në bërë në shme. Radë, më thë, radë, se të jetë, radë, në kërë. Jo kush mori fugonë u nazës, jo përë të stajë, më thë, e, normal. Pra doktor fillua me 10.000, dhe da shtrin kablin, kam shpikin. A thua? Nuk e di, po... Mbi 100.000 banor të kërë qyteti, visë të televizje qytetare Nano Go. 100.000... E kisha një zidjetje urthi që do të ashtrin në mire. 100.000 vetë, do. Ha? A ti mbaj kërë sheshtua 100.000 vetë, do. E, bëjmë nga të pjesën e këngës, Alidemi, nga pra kombinati, nga mbretër këto 3-4 lagje, me gjithë se kënë nga kalen 6 lagje jashtë, në po, pra 100.000, 6.000, bo 5.000, 10.000 nga njëri këtë dita dhe 55.000. Në gazetën e brendshme që ka RD-ja brenda, që është brenda godinës, duhet jenë bi 280.000 kam përshpypjen. Pa jashtë, broshura të një në prezimina. Informatoni brendshme, nuk që arë lonë. Pra nda jenë, kam përshpypjen. Marra shonjër, doktor. Kujtë? Gjithë. Nano Go! Le komponentio devono essere qua giù da qualche parte! Wow, njerëz, po shojmë filma me kartona tek Telenova Shqiptare, dhe me bukra për fëmijet! Halal, bravo që mundohen të argëtojmë fëmijet! ...porteranno gli autorobot da Skybyte, ma prima di trovarlo dovranno passare... Pre, mos e ka bler Telenova Shqiptare, Fox Kid, he? Po zotërinjë të ndërruar të Telenorbës. Nasë qaroni, nëse i kini blerë të drejtën e autorit Fox Kid për filmet me kartona, mos vini dy logo, edhe logon tuaj, edhe të Fox Kidit. Vini vetëm logon tuaj, Telenorba Shqiptare. Mirë! Ej, njerës është e shtunë dhe po fillojnë lajmet e orës 16, pra të orës 4,
tek të vëshëja. Kini mendje se po fillojnë. Le që mereni më avash, se pas kanë marrë dhe këta me avash, e pas kanë marrë shtruar. Ja, tani do fillojnë duket. Ha? Akoma, ha? E po mirë po këndojmë neve. Orthi, minorthi, qimi, qimi, qorthi, sa gishta janë këto? Dyshe nga dyshe, buk, peste dyshe. Unë jam lokomotiva, vetërej, vagon e par, vagon e par. Mirë. Ahu, s'kini me ndjë juve, jo. Si vërgjesh më, si vërgjesh më, hajde, hajde. A marë që ti se ke lezuar në shimë, osë më abitë, më thëmë, letë që ti ka në vërdet, më thëmë. Si person që ka në vërdet, më thëmë. Preja e një marteset e lodhur, një mishtë të nëruar ku do gjëndodheni, është vërtet një roman interesant, dhe shtonë doktorin, më thëmë, që kështë ka lezuar. Se ka në lezuar, po unë, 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 unë. Edhe, më thëmë, ka si kështë se lezuar e bëjnë dhe kritika arti, të Të gjithë e njojë personalisë, zdo të duaj që me këtë do të dhe. Po të nga, zdo që të shkruaj që bia i shkrimi që bënda shkrimi të panjor. Nuk e di që ka bërë në rrasë e klanë për ajo, do më thënë. Morë me shabë jo, dhe mos folë më. Zdo që dhe nga dore, sa e një nga dore. Mishë të nga dore, këtë të ndish një vajzat. Dhe të lezoni rutina gjungën me... Hajde këtu, hajde, he, vemje. Thriti ti, do të. Dhe gjëndrojmë stoik si burat, këtu. Thriti ti, shota. Thriti, thriti. Shota, ra, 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 ra. Yeah. Yeah. You ready?